Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar në bashkëpunim me policinë dhe me forcat e ndërhyrjes së shpejtë vijon aksionin për prishjen e ndërtimeve pa leje nga linja drejt Pogradecit. Në shënjesër të këtij aksioni kanë qenë lokale, hotele dhe të tjera objekte të ndërtuara në buzë të liçenit. Edhe gjatë ditës së sotme, ky aksion ka hasur kundërshti. Më tej, pronarët e këtyre objekteve kanë deklaruar se nuk i ka dhënë mundësinë për të zhvendosur pajisjet që ndodhen brenda ndërtesave. Gjatë këtij aksioni u ndalua dhe shtetasi Refat Dukollari, pasi gjatë verifikimit të dokumentacionit u konstatua se kishe bërë falsifikim dokumentash, indimuar nga ish-kreu i komunës Udenisht, Nexhmi Dukollari. Edhe në Tiran ka nisur aksionin për lirimin e hapsirave publike në zonën e Selitës, me qëllim ndërtimin e unazës së madhe të kryeqytetit. Ndërkohë që Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar zgjeron hartën e ndërhyrjes mbi objektet pa leje, në Lesh do të rishikohen të gjitha lejet e ndërtimit që janë dhënë në mënyrë abuzive brenda zonës arkeologjike. Ky lajm u konfirmua nga përgjegjësi i monumenteve të kulturës në Lesh, Paulin Zefi. Nuk do të vëmë theksin vetëm tek ndërtimet pa leje, do të vëmë theksin tek ndërtimet me leje. Do të rishikohen sepse një pjesë ndërtimeve me leje janë dhënë ndërtim abuzive, duke qenë se ky territor ku përfshihet parku arkeologjik zona A dhe B ka një nëntok shumë të pasur me material arkeologjik dhe jam i mendimit se këto leje duhet të rishikohen edhe një herë.